Policia e shtetit ka qënë e vëmënd shmendaj qëndrimeve të qeveris. Pas shpalljes të krizës energetike një javë më par nga Kryeministri Rama, policia ka dalë me njëherë në teren. Janë intensifikuar kontrolet e autoriteteve liqës patuese. Kishte muaj që policia në komunikatat e për ditëshme nuk raportonte për arrestime. Vetëm këtë të ejnëte në tre qytetet të vëndit janë evidentuar në në të raste. Dë persona janë arrestuar, një në Tiran e një në Lesh. Shtatë të tjerë në Shkodër janë proceduar penalisht në gjendje të lirë. Kryesish shkelësit e ligjit janë familjet në nevojë dhe biznesi i vogël. Në zonën e bathores u konstatua vjedhje energjis nga pronari i një marketi. Rastet e tjera të vjedhjes së energjis u zbuluan në Banesa. I proceduar për shpërdorim dëtyre është edhe një faturist i operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike në Kurbin. Ai akuzohet se nuk ka kryer kontrole për lidhjet e energjisë elektrike në zonën që mbulon.